Rrjeti i supermarketeve Mercator ka vendosur që për 3 muaj me radhë të shpërblej klientët me më shumë dhurata. Kushdo që shpenzon paratë në Mercator mund të bëhet pjesë e sorteut për të fituar në fund edhe çmimin e madh një makinë Peugeot 308. Mercator starton lotarinë më të madhe për vitin 2011, duke filluar nga 18 prilli deri në 3 korrik, të gjithë blerësit e Mercator, të cilët shpenzojnë më shumë se 500 lekë, mund të bëhen fitues të kësaj lotarie. Sipas përfaqësuesve të Mercator, këto dhurata janë një shenjë falënderimi për të gjithë blerësit besnik. Është një lotari ku ne ofrojmë rreth 1000 për klientët tanë, duke i falënderuar në këtë mënyrë për blerjet e tyre. Dhuratat janë nga më të ndryshmet dhe më interesantët. Mercator ka menduar t'i joshmirë klientët e saj, pasi për 3 muaj me radhë, çdo ditë do të ketë 12 fitues, çdo të diel 18 dhe sigurisht në 3 korrik çmimi i madh një Peugeot 308. Me datën 3 korrik do hidhet sorteo final, ku do përzgjidhet fituesi i Peugeot 308, si dhe të gjitha dhuratat e tjera shumë të mëdha. E jo më kot, Mercator është zgjedhur rrjeti numër 1 i shitjeve me pakicë për vitin 2010.